Zhurma e motorve të fuqishëm, xhirimet e gomave apo tymi i krijuar ka bërë që shumë qytetarë të ndalin këtë të shtunë në sheshin Nën Tereza të Tiranës. Drifti ishte kryefjala e shumë pilotëve të apasionuar, ndërsa nuk mungoi as reklamimi i makinave të fundit, siç është rasti i këtij Mercedesi tepër të fuqishëm. Madje edhe kjo Aston Martin Mansori 2007-s nuk mungoi, një makinë e limituar dhe mbi 570 kuaj fuqi që çment kudo që e sheh, të dyja në pronësi të Unikos Garage Tirana. Ndonë se jo me të njëjtat kuaj fuqi, por makina që ishin në pistë dhuruan spektakël të pazakont, me pilotët që prisnin nga mëngjesi për të treguar aftësit e tyre. Sa goma ke plasur sot dhe sa e ke në mendje deri në përfundim? Unë deri tani kam hyrë 4 herë, kështu që 8 goma kam plasur. Besoj me 30 do ta mbyll eventin. Kosto ka goxha, sidomos kosto mirë mbajtje pas çdo eventi, minimumi makina do 1000-1500 euro brenda. Sa kuaj fuqi ka makina? Atëre supozohet, do të thonë mendohet që të ketë rreth 340-400 kuaj fuqi, nuk është matur në një dyno apo safat për këtë punë. Nga eventi në event shohim që ka shumë njerëz që vijnë të pasionuar, të ri, të mdhenë në moshë. Dhe po, është vërtet ka goxha përmirësim në njerëz të pasionuar për këtë sport. Para se të largohem, a mund ta dëgjojmë pak zhurmën e makinës? Po, patjetër. Atëherë do vetëm do sigurojmë pak që mos kam njerëz mbrapa, se mos dëmtohen. M'fal një sekond. Çuna, shih pak kam njerëz mbrapa se do të jap gaz. Kjo nuk është hera e parë që organizimet të këtij lloji zhvillohen në kryeqytet, ku më herët ka pasur gara profesioniste e ku janë dhuruar edhe çmime. Në këtë rast, edhe diela do të jetë mbushur me adrenalinë, ndërsa organizatorët premtojnë që shumë shpejt do të jenë sërish në kryeqytet.